Ju përshëndesë gjithëve të nderuar shikues, është edicioni informativ në News 24. Në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar kanë mbritur këtë të premte ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, i cili po merre në pyetje në lidhje me ngjarjen tragjike të 21 janarit të vitit 2011 në bulevardin Dëshmorët e Kombit, ku mbetën të vrarë 4 persona. Në atë kohë Tahiri ishte drejtues i Partisë Socialiste për Tiranën dhe një nga organizatorët e protestës. Tahiri është pyetur si person që ka dieni për çështjen dhe ka qëndruar në SPAK për rreth 1 orë e 20 minuta. Unë do të lidhem tani me kolegen Klodiana Lala për të marrë më tepër detaje dhe informacione. Klodit, përshëndes. Përshëndetje Nisida. Në kuadër të hetimit që po kryhet nga prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar mbi bazën e një vendimi të gjykatës së lartë, prokurorët e posaçëm ftuan dhe morën në pyetje ditën e sotme ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri, i cili gjatë ngjarjeve të dhunshme të vitit 2021 dhe konkretisht më 21 janar, ai ka mbajtur postin e drejtuesit të Partisë Socialiste për Tiranën dhe ishte një nga organizatorët e demonstratës opozitës së kohës që për fat të keq përfundoi me 4 të vrarë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Zoti Tahiri u paraqit në orën 9:30 të mëngjesit të sotëm për të dhënë shpjegime në lidhje me vrasjen e 4 protestuesve dhe të gjithë demonstratën që u zhvillua në atë kohë nga opozita e bashkuar e kohës, sot Majoranca Socialista, i qëndroi për afro 1 orë përballë prokurorëve të posaçëm dhe në dalje ish-ministri Brendshëm deklaroi se u pyet në cilësinë e protestuesit, por edhe në cilësinë e kallëzuesit, sepse në vitin 2015 ish-ministri Brendshëm Sajmir Tahiri në atë kohë në detyrë u drejtua prokurorisë me një kallëzim penal, kundër të tjerë kallëzoi edhe ish-ministrin e Brendshëm Luzin Basha gjatë kohës që ndodhen ngjarjet e dhunshme të 21 janarit 2011. Zoti Tahiri po ashtu u pyet nga mediat edhe lidhur me çështjen e tij në gjykatën e lartë. Dihet tashmë që Sajmir Tahiri është cilësuar fajtor për veprën penale të shpërdorimit të detyrës dhe aktualisht është duke kryer dënimin në shtëpi sipas një vendimi të gjykatës së Elbasanit, ndërkohë që çështja e tij e themelit është në pritje për të shqyrtuar në gjykatën e lartë. Zoti Tahiri deklaroi se nuk ka ende një datë, është duke pritur një gjë të tillë që të ketë një seancë për çështjen finale, ndërkohë që deklaroi se nga gjykata e lartë pret pafajësi. Nga ana tjetër, sa u përket hetimeve për 21 janarin, duhet theksuar se prokuroria e posaçme ditët e fundit ka pyetur një numër të lartë zyrtarësh dhe ish-zyrtarësh, jo vetëm drejtuesit apo ish-drejtuesit e policisë së shtetit, por edhe deputet socialist, siç ishte më i fundit ai deputeti socialist Gjemal Qefalia, ndërkohë që pritet që në ditët në vijim të thirren të gjithë personat deputet apo drejtues të Partisë Socialiste, të cilët kanë qenë organizatorë të kësaj demonstrate, nga ana tjetër edhe zyrtarët më të lartë të kohës, përfshirë deri tek ish-kryeministri Zoti Berisha, që do t'japin sqarime në lidhje me vrasjen e 4 protestuesve. Duhet kemi parasysh që më 21 janar në bulevardin Dëshmorët e Kombit u vra Faik Myrtaj, Ziver Veizi, Ekuran Deda dhe Alex Nika. Vetëm dy nga ngjarjet kanë autorsi, dy nga vrasjet, ndërkohë dy të tjerat mbeten ende pa autore. Për këtë arsye, janë duke u kryer hetime nga ana e prokurorisë posaçme mbi bazën e kallëzimit të TV-së së Alex Nikës. Po, Nisida, për ta zgjeruar pak të raportim të drejtë për drejtë që po realizojmë bashkë. Tashmë që çështja e ka kaluar në SPAK për 21 janarin dhe siç përmende, janë paraqitur këtë ditë në SPAK ish-zyrtar të lartë, siç ishte për shembull zoti Kuliçaj, zoti Hysni Burgaj, sikurse priten edhe të tjerë. Me gjithë ngarkesën e punës dhe të dosjeve që ka SPAK, 21 janari sigurisht mbetet një dosje me shumë rëndësi. Me pritshmëri, sa kohë mund të marrë gjitha kjo deri në një finale? Është një dosje e cila sa po ka nisur hetimi. Duhet kemi parasysh që ka patur një vendim të gjykatës europiane për të drejtat e njeriu që e konsideroi 21 janarin si krim shtetëror. Një gjë e tillë ishte thënë gjatë gjithë kohës, megjithatë ky verdikt gjyqësor në një farë mënyre vuri drejtsinë shqiptare me shpatulla pas muri. Prokuroria posaçme nuk e pranoi në kryet e herës kallëzimin e bërë nga Eveja Aleksnikës dhe ja përcolli për kompetencë prokurorisë së Tiranës, e cila në vitin 2020 e kishte rihapur çështjen penale me shpresën për të identifikuar autoret e vrasjes së Hekuran Dedës
dhe të Alex Nikës. Por pas një ping-pongu në prokurorinë e posaçme dhe ato të Tiranës, çështja u dërguar në gjykatën e lartë dhe ishte pikërisht gjykata supreme e cila përcaktoi SPAK-un si prokurorinë kompetente për të hetuar ngjarjet e dhunshme të 21 janari që përfunduan tragjikisht me 4 të vrarë, të gjithë qytetarë të pafajshëm. Në këtë kuadër, prokuroria e posaçme sapo e ka qelur siparin e kësaj dosje penale pasi ka pyetur Gjagjajnë Alex Nikës dhe kalzuesit ka vjuar më pas me të gjithë zinxhirin drejtues të policisë së shtetit të kohës, disa prej të cilëve pra zyrtar janë edhe aktualisht në detyrë, të tjerë janë të larguar, aktualisht është duke marrë në pyetje të gjithë deputetët aktual të Partisë Socialiste apo ish drejtues të kësaj force politike që sot është në pushtet, sepse kanë qenë organizator të demonstratës së dhunshme dhe në finale do të shkohet marrëja në pyetje ish ministrit të Brendshëm të kohës Lulzim Basha, që ka qenë më herët edhe ish kryetari i Partisë Demokratike dhe ish kryeministrit të vendit zoti Sali Berisha, të cilët janë pikërisht ato dy persona që janë kallëzuar nga Eveja Alex Nikës si përgjegjës për vrasjet e protestuesve. Patjetër që kjo është nga ato ngjarje që do të dojë të pak të një vit kohë për të përfunduar hetimi dhe për të patur një verdikt final sa i përket përgjegjësisë për personat që mund të kenë patur lidhje apo mund të kenë urdhëruar vrasjet e 21 janarit, sepse duhet kemi parasysh sa i përket ekzekutorëve, të paktën në vrasjen e Zivërve Izit dhe të Faik Myrtajt. Është dënuar Agim Lupo dhe Andrea Prendi, ish kreu i Gardës së Republikës, pavarësisht se dënimet kanë qenë të ulta për vrasje nga pakujdesia dhe kanë marrë kritika të forta, jo vetëm nga familjarët e viktimave, nga majoranca socialiste, por edhe sa ju përket shoqërisë civile dhe qytetarëve. Megjithatë, do të doj kohën e vet kjo çështje të përfundoj dhe me gjas vitin e ardhshëm do të ketë edhe një finalizim të këtyre hetimeve dhe një verdikt nga ana e prokurorëve të posaçëm. Shumë faleminderit Klodi për gjitha informacionet që përcove. Faleminderit juve. Për të kthyer tek Tahiri, i cili ka vetëm pak minuta që ka lënë ambientet e SPAK pasi qëndroi aty për mbi një orë, ndjekim se çfarë tha për median. SPAK publik. Çfarë uli keni patur në 21 janar sot? Protestues. Keni qenë mes organizatorëve të protestës? Nuk kam qenë protestues, gjithë kemi qenë protestues, kështu që pjesë të tjera pastaj takojnë hetimit, unë s'dua të vazhdoj më. Tashmë do të ishte një marrë më shtë të ndukon në audio. Këtë do besim që për e të saqë këmë pas të oprove të le në mund të shkoj të kartonë e vërtet të asë në gjarë. Shpesoj shumë. Është një gjarje duhet të marrë më shpesoj shumë. Duke që thërë është hera parë që pronsoni, është një qështi që pretë endë në gjukatën e lartë nda jush. Çfarë pritshmërisht keni që kërkon SPAK-u konsiderimin e akuzës duke? Atë pres dhe unë, pres pafajsin. Faleminderit. Faleminderit. Kaq është ndalur Tahiri për media, ndërkohë ish drejtori i tatimeve Ceno Klosi është marrë në pyetje nga SPAK, ndërsa po hetohet për disa vepra penale, si korrupsion dhe pastrim parash. Pashtu në SPAK u paraqet edhe ish administratori i OSHE-s Adrian Çela për një denoncim të opozitës. Ish drejtori i përgjithshëm i tatimeve Ceno Klosi u pyet në prokurorinë e posaçme lidhur me një hetim që po kryhet ndaj tij për disa vepra penale, si korrupsion, shpërdorim detyre, fshehje pasurie. Dëshmia e zëvendës ministrit të infrastrukturës nuk zgjati më shumë se 20 minuta dhe në dalje ai refuzoi të bënte komente për mediat lidhur me hetimet. Në mëngjes shkallët e SPAK-in gjithë ish drejtori OSHE-s Ardian Çela, i cili dha shpjegime në kuadër të një hetimi të nisur mbi bazën e kallëzimit të bërë nga opozita, ish drejtuesi politik i Partisë Socialiste në qarkun Durrës në zgjedhjet parlamentare të 2021-shit, po ashtu refuzoi të bënte komente për mediat. Ishit për zgjedhje apo për çështën çurbja zoti Çela? Një herëzim Ardian Çela në SPAK u paraqit një tjetër socialist, deputeti Xhemal Çevalia. Ai dha dëshmi lidhur me protestën e dhunshme të 21 janarit 2011, ku në bulevardin dëshmorët e kombit u vran 4 protestues. Çevalia tha se u pyet si protestues dhe se shpreson që ngjarja të zbardhet. Shpresoj që të zbardhet 21 janari pasi janë 4 viktima të vrarë. Hetimet për vrasjen e 4 protestuesve më 21 janar janë duke u zhvilluar nga prokuroria e posaçme pas vendimit të gjykatës së lartë. Do të lidhemi tani drejt për drejt për të ndjekur kryetarin e kuvendit zonjën Spiro Pali në takim me organizatat e shoqërisë civile ku marrin pjesë edhe përfaqësues të trupit diplomatik dhe organizatave ndërkombëtare. Dhe kontrollin parlamentar.
Njëkohësisht njohë edhe përgjegjësinë se ky bashkëpunim mund kishte shkuar më mirë dhe mund kishte qenë më produktiv, nëse ashtu siç e vlerëson edhe raporti i progresit, zbatimi i kuadrit dhe detyrimeve tona ligjore për procesin e konsultimit publik do t'i kishte shpëtuar në disa raste formalizmit. Në dritën e raportit progresit, Kuvendi do të punojë për rritjen e produktivitetit dhe transparencës së bashkëpunimit me shoqërinë civile, që jo vetëm të kemi standarde ligjore dhe institucionale bashkohore, por dhe zbatim të tyre, të bëjmë plotësisht funksional regjistrin elektronik të organizatave të shoqërisë civile, të krijojmë një bazë solide dhe nxitëse për aksesin e shoqërisë civile në burimet publike të financimit, kontributin në shoqëri, lobimin e tjerë. Shoqëria civile shprehje interesave të ndryshme dhe diversitetit mendime e qëndrime, duke patur një rol parsor në lobimin për nevojat dhe shqetësimet e qytetarëve, të pamundurve, fëmijëve, grave, studentëve, ambientalistëve, fermerëve e të gjitha grupeve shoqërore. Ndaj nxitja e bashkëpunimit kuvendit me ju përmes informimit, konsultimit, dialogut dhe partneritetit, do të vijojë të përbëj prioritet me qëllim konsolidimin e mëtejshëm të këtij bashkëpunimi mbi baza institucionale. Përmirësimi mekanizmave aktual, regjistri online, platforma online e konsultimit të projektligjeve, si dhe gjetja e mekanizmave të rinj, për sigurimin e një transparence parlamentare maksimale, për komunikim dhe ndërveprim në vazhdueshëm me qytetarët, do të vazhdojnë të jenë çështje prioritare, me qëllim ndërtimin e marrëdhënieve funksionale me publikun e gjerë dhe konsolidimin e një parlamenti të hapur dhe transparent. Pikpamjet dhe kontributet tuaja ndihmojnë në formësimin e politikave më të drejta, më gjithëpërfshirëse dhe më të përgjegjshme. Në këtë frymë do dëshiroja që sot vijojmë dialogun e hapur dhe të sinqert mbi forcimin më tej të mekanizmave të bashkëpunimit midis shoqërisë civile dhe institucioneve. Përfitoj nga rasti të shpreh mirënjohjen time për angazhimin tuaj të përditshëm si roje të interesit publik dhe qytetar dhe në informimin e qytetarëve për çështje me rëndësi publike. Ky nuk është vetëm roli i medias, por është edhe një ndër rolet thelpsore tuaja dhe të organizatave tuaja, përmes debatit për politikat publike dhe shpërndarjen e informacionit për çështje ose kauza të cilat i bëhen prezent kuvendit përmes kanaleve të komunikimit, si dhe platformave të konsultimit dhe seancave dëgjimore në komisionet parlamentare. Kontributi juaj lidhet edhe me nxitjen e formave inovative të pjesëmarrjes qytetarëve në hartimin e politikave publike, si një ndër sfidat e kuvendit për krijimin e hapësirës të duhur për pjesëmarrje në ligjbërje dhe kontroll parlamentar, siç ishte për shembull mbledhja e firmave dhe prezantimi i projektligjeve në kuvend, që është absolutisht jo vetëm i mirëpritur, por dhe i nevojshëm. Në këtë drejtim, prioritet thelbësor përbën përmbushja në vetvete e misionit kyç të kuvendit, që lidhet me procesin efektiv të një ligjbërje cilësore dhe kontrollit parlamentar të fortë, duke sjellë atë më pranë qytetarëve. Në funksion të konsolidimit demokracisë, promovimit të qeverisjes së mirë, zhvillimit, mirëqenies dhe integrimit evropian të Shqipërisë. Shoqëria civile nuk është në luftë, po e them në thonjza, të vazhdueshme me shtetin. Ju jeni në fakt në luftë me armiqtë e shoqërisë së lirë, me kundërshtarët e shtetit demokratik, me minusit e demokracisë funksionale, të sundimit ligjit, të shtetit së drejtës dhe për lartësimin e drejtave të njerëzit. Sot, si kryetare e kuvendit, jam këtu t'ju them se në këtë luftë jemi e do t'jemi në krah të njëri tjetrit. Me kuvendin, me grupet parlamentare, komisionet e përhershme dhe të posaçme, me secilin deputet. Duke ju falenderuar për kontributin e deritanishëm të ekspertëve dhe protagonistëve shoqërisë civile në punën e komisioneve të përhershme, Këshillit Kombëtar të Integrimit, komisioneve të posaçme, unë mendoj se kontributi, kritikat, oponenca dhe mbështetja juaj janë jetike për suksesin e tyre. Një shtet demokratik nuk mund të jetë i qëndrueshëm nëse nuk është efektiv dhe legjitim, me respektin dhe mbështetjen ndaj qytetarëve të tij. Shoqëria civile është një ndër mekanizmat më të nevojshëm të kontrollit, si dhe një partner etik në kërkimin e kësaj marrëdhënie pozitive, që nuk është aty as për të nxirr, as për të minuar, as për të bërë raporte të cilat më pas shërbejnë për vazhdimsinë dhe jetëgjatësinë e organizatave, por për krijimin e kësaj marrëdhënie pozitive dhe etike përmes shtetit, institucioneve dhe qytetarëve të tij.
A mund të bëjmë të tillë rolin e shoqërisë civile edhe në Shqipëri? Këtu në këtë sallë, siç ju shoh, ka një energji të jashtëzakonshme, njerëzore dhe intelektuale. Koha që po shkon fort të gjithë Shqipërinë, besoj se do të bëjë të njëjtën gjë, edhe për këtë eksperiencë dhe pasuri që tashmë e kemi krijuar dhe mund ta trashëgojmë edhe në të ardhmen dhe për hir të së ardhmes. Faleminderit shumë. Dua t'i uroj mirëseardhjen e posaçëve dhe ambasadorëve që na kanë nderuar sot dhe t'ia jap fjalën ambasadores Zvicrës në Shqipëri, zonjës Ruth Hubbard. Please. The floor is yours, as we say in Parliament. Thank you very much. Faleminderit shumë, të nderuar kryetare të parlamentit, të nderuar deputetë, profesionistë të shoqërisë civile, të nderuar ambasadorët e Congratulations to parlamentit të Shqipërisë për iniciimin e këtij diskutimi kaq të nevojshëm në lidhje me bashkëpunimin midis parlamentit dhe Mirëmi drejt për drejt me këtë aktivitet, me këtë takim që po zhvillohet e kundoqet fjalën e zonjës Spiropali, sa kaq do shkojmë tek gjykata kushtetuese tani në ambient të tjerë sepse ka një deklaratë nga Ina Zhupa. Ju e keni ndjekur fakt gjithë debatin që është zhvilluar gjatë kohës që është miratuar ky ligj. Është një ligj që nuk bën asgjë tjetër, vetëm zgjidh një problem të oligarkëve. Duke qenë se në Shqipëri është mbushur kudo me ndërtime, me resorte, me kulla dhe nuk kishte më hapësira të lakmushme nga oligarkët dhe klientët e pushtetit për të ndërtuar komplekset e tyre të vilave, resortet apo hotelet me 5 yje, atëherë kjo nevojë e tyre u zgjidh nga Edi Rama duke i hequr mbrojtjen zonave të mbrojtura dhe duke i kthyer ato në mundësi për shesh ndërtimi për miqtë dhe klientët e Edi Ramës. Ky ligj në fakt nuk i shërben interesit publik dhe është në shkelje të kushtetutës, të konventave ndërkombëtare, të marrëveshjes stabilizim asocimit dhe të standardeve të Bashkimit Evropian. Ligji nuk mbron interesin publik dhe interesin e përgjithshëm të qytetarëve, po mbron vetëm interesin e Edi Ramës dhe miqve të tij, me anë të cilëve garanton vota dhe para për zgjedhjet e ardhshme. Si mund të mbrohet interesi publik, kur në vend të një prone publike që sot e gëzojnë gjithë shqiptarët, do të shëndrohet në një pronë private në një kompleks vilash të një oligarku, një zonë mbrojtur, Laguna Karavastas, Butrinti, këdo që ju t'i vini gishtin sot, mund të ndërtoni në qofë se Edi Rama është dakord me këtë gjë. Ashtu si që meret leja në mes të Tiranës nga Edi Rama dhe KKRT-ja, ashtu do të meret leja dhe për zonat e mbrojtura. Pra mbrojtja do t'jetë vetëm në letër. Dhe si mund t'jetë në interesin publik dhe në interesin e përgjithshëm ky ligj, kur në vend të një lagune, të një lumi, të një liçeni, do t'jetë pishina private e një kompleksi vilash, ku në vënd të florës, faunës, mjedisit të mrekullushëm të Shqipëris, do të keni beton dhe vilat private të oligarkëve. Ky ligj gjithashtu bie në kundërshtim me parimet e informimin dhe konventën për informimin publik dhe pjesëmarrjen e qytetarëve, pasi ky është bërë pa pyetur shoqërinë civile, pa bërë konsultime publike dhe pa ndjekur interesin e publikut. Ne kemi renditur në padi disa nene të kushtetutës që shkelen me këtë ligj dhe disa parime të shtetit ligjor që shkelen me këtë ligj, ashtu siç edhe nene të marrëveshjes stabilizim asocimit. Ju e keni parë që në atë kohë ka reaguar dhe delegacioni i Bashkimit Evropian për të ndaluar vazhdimin e këtij ligji. Ajo që ndodh është që edhe gjatë procesit në kuvendin e Shqipërisë janë bërë shumë shkelje me natyrë kushtetuese, duke nisur që nga fatura financiare që nuk është parashikuar, duke qenë se është një nisëm deputeti e kanë regjistruar dhe nuk i kanë dhënë të gjitha dokumentacionin i cili duhet shoqërohet një ligj që të quhet në rregull me kushtetutën. Ne jemi këtu sepse ne jemi garant për të mbrojtur interesin publik. Ne kemi marrë një detyrë nga qytetarët shqiptar për të qenë ata që ngrejnë zërin, ata që kërkojnë zbatimin e kushtetutës, zbatimin e konventave në cilat është pjesë Shqipëria, zbatimin e marrëveshjes stabilizim asocimit dhe ne do të qëndrojmë kësaj detyre që na kanë dhënë qytetarët shqiptar.
Sot praktikisht në Shqipëri nuk ka më zona të mbrojtura. Sot praktikisht në Shqipëri çdo pikë e hartës së zonave të mbrojtura është si pika e vogël e Mirela Kumbaros, që ka treguar për Butrintin dhe mund të jetë një kompleks vilash dhe një resort turistik i një oligarku. Këtë ne do ta kundërshtojmë, ne do të dorëzojmë padin sot. Janë 37 deputet demokrat që kanë firmosur dhe janë bërë pjesë e kësaj padie. Ka dhe të tjerë që na janë bashkuar nga shoqëria civile dhe dua të ndaj me ju që dhe shoqëria civile, organizatat e shoqërisë civile do t'i bashkohen padis ton duke parashitur edhe ato argumentat e tyre dhe padin e tyre dhe duke umbledhur së bashku për të mirën e interesit publik. Zonë Zhupa, për të sa e përmonde disa herë në fakt Butrintin, ditën e sotme duke sikur është afati i fundit i kalimit të Butrintit në fondacionin privat, atë që e keni kundështuar ju. Keni një koment në lidhje me këtë? Shumë faleminderit. Po, sot është data finale e transferimit të pasurisë kombëtare, të pasurisë mbrojtur UNESCO në duart e një privati në një model koncesionar. Sot është data 1 nëntor, në fakt është shtyr periudha tranzitore edhe për shkak të gjyqit në gjykatën kushtetuese. Ajo që unë dua t'i drejtohem sot ministrit Gonxhe nëpërmjet jush, është i kërkoj të mos e firmosi transferimin e marrëveshjes me privat. Të mos jetë ai që të shtohet listës e atyre që do t'jenë në spak nga Partia Demokratike për koncesionin e Butrindit, leta lërë këtë përgjegjësi ta firmosi Edi Rama, ai i cili e ka bërë marrëveshje në përmjet Kumbaros dhe Elva Margaritit, leta mbaj deri në fund përgjegjësit, mos bëhet Gonxhe një kokë e radhës turku duke firmosur dhënien e pasurisë publike privatit në dorë për 10 vite me një ligj me porosi, me një ligj që klasifikohet në ligjet me korrupsion legislativ. Uroj që Zoti Gonxhe mos e bëj transferimin dhe t'ia lërë këtë përgjegjësi atij që e ka marrë këtë përgjegjësi dhe e ka bërë këtë afer, kryeministrit Edi Rama. Faleminderit. Ju faleminderit. Do që të Ina Zhupën të nërruar shikues nga gjykata kushtetuese, do të vijojmë sa ka që me lajmet emisionive Ting ka hedhur dritë mbi abuzimet e fondeve në bashkin Dibër. Fondet e akorduara për bulevardin kryesor të qytetit janë shpërdoruar, ndërsa punimet janë bërë pa cilësi nga kompani të lidhura me zyrtarët Partisë Socialiste. Në episodin e radhës, emisionive Ting ka trajtuar abuzimet dhe keqë përdorimin e parave publike nga bashkia Dibër për problemet që lidhen me infrastrukturën e qytetit. Në qendër të skandalit janë parat publike, para që dalin nga xhepat e qytetarit shqiptar për t'i ofruar shërbime, por që nuk përfundojnë atje ku duhet. Zanafila e këtij skandali lidhet me projektet e qeverisë shqiptare për t'i dhënë zhvillim zonës së Dibrës me investime që kanë qenë pjesë e programit të qeverisë shqiptare për rilindjen urbane, investime të cilat përfunduan te kompanitë pranoborit qeveritar. Rilindja urbane ishte një program që projektet së vërtetës i ka konsumuar taksa paguesve shqiptar 2.2 miliardë euro, kosto shumë e lartë, kthimi shumë i ulët. U investua, nuk u përfitua, mbrapsh në ekonomi absolutisht. Ende pakaluar shumë kohë nga ndërtimi i bulevardit Elezi Sufi nga kompania Alco Impex General Construction me administrator Arbër Abazin, nipi ish deputetit Sadri Abazi, plakat e vendosura ka nisur të shkatërohen. Banorët e Peshkopis ankohen se punimet janë bërë pa cilësi. Gjatë dimrit këto plaka guri bëhen të rrezikshme për shkak të ngricave, dëborës dhe rreshjeve të shiut. Jo, nuk kem bërë mirë. Kem bërë mirë se kur bëhet akull, kur bie bore akull, po disa herë i mirëzu këto. Pa cilësi. Materialin dhe të dobë dhe në uprish. Si e ban me plak, uprish, e bën prapë për zditi, bova ki mas 4 vjesht dhe prishet prapë. Ka qenë kontroli lartë i shtetit, i cili në vitin 2018 ka denoncuar në prokurorin e Dibrës ish kryetarin e bashkisë Hatem Fida dhe 4 drejtues të tjerë që kanë qenë pjesë e komisionit të vlerësimit të ofertave në bashkinë e Dibrës. Në raportin e KLSH-s u gjetën shkelje në tenderin e bulevardit Elezi Sufi, por edhe të tenderit tjetër për infrastrukturën dhe rregullimin e hapësirave të Pallati i Kulturës në Peshkopi. Arsyet kryesore që ndikojnë në dëmtimin ose në
mos zbatimin e kritereve të ndërtimit në këto struktura ose në këto sheshe ndërtimi, e para është projektimi. Shikon mangësinë në projektim, kontrollohet projektimi. Pas projektimit fillon faza e zbatimit. Firmat e ndërtimit duhet të qëndrojnë projektit në mënyrë rigoroze. Dhe një arsye tjetër është edhe kolaudimi i veprës. Sipas auditit për tenderin e bulevardit, Alco Impex General Construction është shpallur fitues në shkelje të ligjit sepse ka mungesa të theksuara në dokumentacion. Në një inspektim që zëvendës kryeministrja Belinda Balluku u bëri punimeve që janë kryer në Dibër, u shpreh: "Tani çfarë ka patur gjithmonë problematike ky bulevard ka qenë se materiali i zgjedhur herën e parë nuk ngjiste në gurin i cili nuk kishte mundësi të duronte të ftohtin që Dibra ka gjatë dimrit. Kështu që unë shpresoj që ky gur t'i qëndroj kushteve atmosferike të vështira që kemi në këtë zonë gjatë dimrit." Dimrit. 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 Do të shkëputemi për një hapësirë publicitare. Rikthehemi drejt për drejt, do të vijojmë me lajmet. Ngjarja kriminale e kësaj të mërkurë në Shkodër, ku mbetën të vdekur tre persona, bën që Partia Demokratike të thërras protest në këtë qytet. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha tha se të shtunën në orën 12, mosbindja civile zbret në Shkodër në shenjë solidariteti me shkodranët dhe kundër krimit e lidhur me pushtetin. Mosbindja civile opozitës zbret në Shkodër, pas ngjarjes kriminale ku mbetën të vdekur tre persona. Kreu i PD, Sali Berisha, lajmëroi se opozitarët do të protestojnë të shtunën në mesditë në kryeqytetin e Veriut. Sipas ish-kryeministrit, policia e shtetit ka pasur informacion se kush ka qelluar dhe se është bashkëpunëtore në vrasje. Sikundër akuzoi Edi Ramën se me krimin e organizuar kërkon të marrë kontrollin e qyteteve. Të shtunën në ora 12 në Shkodër, solidaritet me qytetarët e këtij vendi, me këtë qytet të bekuar. Si dëshmi që s'do pranojmë kur që krimi të mposht Shkodrën dhe Shkodrant. Në këte protest, mos bine civile, ne i themi jo dhunës së mafjes të diramës. Me akuzat të forta, Berisha ju drejtua edhe Elisa Spiropalit e ministrit të brëndshëm Ervin Hoxha. Si pas ti, Parlamenti Shqiptar tashmë është nën kontrolin e policis në kundërshtim me kushtetutën. Angazhimi i policis nga Eliza Spirogjoka dhe Edi Rama për ngjarje në sallën e parlamentit përbën dorëzimin përfundimtar të parlamentit në narkopolicinë e shtetit. Pas atentatit me armë zjarri në Shkodër, ku mbetën të vrarë tre persona përfshi një grua të pafajshme, opozita ka paralajmëruar protest gjatë mesditës së të shtunës në qytetin Verior. Gazetari Yunus Osman Stafa ndodhet në selinë e Partisë Demokratike për të marrë më tepër informacione, do të lidhe me të. Osman, përshëndes, si është parashikuar të organizohet protesta e ditës së shtunë? Përshëndetje Nisida, në fakt më njëherë pas ngjarjes së rëndë tragjike në Shkodër ku mbetën të vdekur tre persona, njëri prej tyre i pafajshëm dhe pa lidhje me ngjarjen, Partia Demokratike ka kërkuar që në kuadër të mosbindjes së civilëve, protestave që ajo ka ndërmarrë javët e fundit, do të zbresë në Shkodër ditën e nesërme dhe u ka bërë thirrje edhe demokratëve apo mbështetësve të opozitës nga qytetet e tjera që të mlidhen ditën e nesërme në orën 12 në qytetin e Shkodrës për të protestuar në mënyrë në formë solidare kundër asaj çfarë ka ndodhur, kundër krimit organizuar, kundër lidhjes krimit me shtetin. Këto janë disa prej akuzave që kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, por edhe eksponent tjerë se forcë politike kanë artikuluar më njëherë pas ngjarjes së rëndë në qytetin e Shkodrës dhe do të jetë një protestë e cila pritet të nisë nga bashkia dhe në heshtje të plotë do të drejtohet drejt pedonales qytetit Shkodrës. Pra do të jetë një protestë paktën sipas informacioneve që kemi marr, një protestë e qetë, një protestë e cila do të kërkojë më shumë të jap mesazhe, të shpreh pra kundërshtinë e saj të plotë në raport me atë se çfarë ka ndodhur, jo vetëm ngjarjen e fundit, por edhe ngjarje të tjera të Shkodrës ku Partia Demokratike akuzon qeverisjen e kryeministrit Edi Rama se ka frymzuar grupet kriminale, po ashtu nga ana tjetër ka akuzuar edhe policinë e shtetit në Shkodër
Kodër, ku sipas tyre ata janë mjaft të qartë se kush ka qenë atentatori apo grupet e të fortëve dhe janë lënë qëllimisht të lirë për të vepruar në dorë dhe në formë të lirë kundër individëve të caktuar. Për këtë arsye, Partia Demokratike ditën e nesër në shtunë ora 12:00 do të protestojë nesër në Shkodër. Faleminderit Osman për detajet. Faleminderit juve. Gjatë ditës së sotme është mbledhur Këshilli i Legjislacionit. Për të marrë më tepër detaje do të lidhem me gazetarin Ergys Gjençaj. Ergys, të përshëndes, të lutem, çfarë informacione ke? Nuk ka audio. E ndryshimeve në rregulloren ndaj. Okay. Po, Ergys, mund të vijosh. Nisita, më dëgjon? Po, të dëgjoj, mund të vijosh. Këshilli i Legjislacionit nisit ka vend Këshilli i Legjislacionit ka vendosur miratimin e ndryshimeve në rregulloren e kuvendit sipas përcaktimeve të vendimit të gjykatës kushtetuese. Me vendimin e marr vetëm me 5 votat e deputetëve socialistë që ishin prezent në këtë mbledhje pasi deputetët e opozitës nuk morën pjesë, u bën dhe të ndryshime, pra u rrëzuan të gjitha ato pika të rregulloren së kuvendit kur merren masat ndëshkimore nga 30 deri në 60 ditë, masa ndëshkimore të cilat u rrëzuan për sa i përket dhe në respekt të vendimit të gjykatës kushtetuese. Këshilli i Legjislacionit duhet të shqyrtonte sot në këtë mbledhje edhe dy vendimarrje të tjera të gjykatës kushtetuese, atë për sa i përket ndryshimeve në ligje për profesionet e lira, por edhe për komisionet hetimore. Por këto dy pika u shtyn për të premte në ardhme, pasi në mbledhje mungonin relatorët e këtyre dy çështjeve, Eduard Shalci për sa i përket ndryshimeve në ligjin për profesionet e lira dhe Ermonela Felaj, e cila ishte përcaktuar më herët si relatore për ndryshimet në ligjin për komisioneve hetimore, bazuar gjithmonë të dyja dhe këto momente të dy ligje sipas vendimeve të marra më herët nga gjykata kushtetuese. Faleminderit Ergys për detajet. Faleminderit ju. Ka shkuar në 158 numri njerëzve që humbën jetën nga përmbytjet masive që goditën të martën rajonin e Valencias në Spanjë, ndërkohë janë lëshuar paralajmërimet për shumë rreshje shiu gjatë ditës sot. Me kjo tragjedi konsiderohet katastrofa më e rëndë lidhur me motin në historinë moderne të Spanjës. Paralajmërimet e motit vërshi janë lëshuar në të gjitha brigjet lindore dhe jug perëndimore të Spanjës, me një paralajmërim të kuq të lëshuar për qytetin Porto Huelva, teksa vendi po përballet me pasojat e përmbytjeve masive që goditën në rajonin e Valencias, duke vrarë të paktën 158 njerëz. Ekipet e emergjencës po përpiqen të rivendosin shërbimet bazë në Valencia, raporton gazeta spanjolle El País. Përpjekjeve të forcave të emergjencës për të pastruar baltën nga rrugët, janë bashkuar edhe banorët të cilët po bëjnë aq sa mundin për të dhënë kontributin e tyre. Unë dhe gruaja ime nuk duam të jetojmë më këtu. Tashmë është kthyer në një maks të vërtet. Nuk e di se çfarë të bëjmë, ne jemi të dëshpëruar sepse sa do ndihmë të na jepet, ne jemi të shkatëruar. Shiu i një viti ran në 8 orë në pjesë të rajonit të Valencias të martën. Kjo tragjedi konsiderohet tashmë katastrofa më e rënde e Spanjës e lidhur me përmbytjet në historinë moderne. Dhe meteorologët thonë se ndryshimet klimatike të nxitura nga njeriu po i bën ngjarjet të tilla ekstreme të motit më të shpeshta dhe shkatruese. Gjatë një mitingu në Arizona, Donald Trump i quajti budallënj presidentin Biden dhe kandidaten demokrate për presidente Kamala Harris. Ndërkohë Harris bashkoi forcat me këngëtaren me origjinë nga Puerto Rico, Jennifer Lopez, e cila nxiti të rinjt në Las Vegas që të votojnë për kandidaten demokrate. Ish presidenti amerikan Donald Trump shfrytëzoi një miting në shtetin e Arizonës për të sulmuar kundërshtarët e tij politik me një sër fyerjesh personale.
Gjatë një bisede me ish-prezantuesin e Fox News, Tucker Carlson, Trump quajti budallin presidentin Joe Biden dhe rivalen e tij demokrate Kamala Harris. And she's a low IQ individual. She doesn't even know she's lying. I'm telling you. Kamala Harris ka një nivel inteligjence shumë të ulët. Nuk mund ta kesh atë si presidente të Shteteve të Bashkuara. Ne duam shumë vendin ton. Për të qenë sinqert, Biden ishte budalla 35 vjet më parë, por ai erdhi në detyrë dhe na e vërtetoi këtë. Ai anulloi tubacionin e naftës Keystone, që i duhej kaq shumë vendit ton. Deklarata e Trump u bën Arizona, një nga shtetet e fush betejës së bashku me Georgian, Karolinën e Veriut, Wisconsin, Pennsylvaninë dhe Michiganin. Ndërkohë kandidatja demokrate Kamala Harris u shfaq në një miting në Las Vegas me këngëtaren amerikane me origjinë nga Puerto Rico, Jennifer Lopez, e cila i nxiti të rinj të votojnë për Harris. Trump javën e fundit ka humbur shumë mbështetës nga ky komunitet, pasi disa prej folësve në mitingun e tij elektoral lëshuan një lumë fyërish në popullsisë latine dhe veçanërisht asaj nga Puerto Rico. Ministri i Jashtëm rus Sergej Lavrov deklaroi se Moska është e pakënaqur me furnizimet e armëve turke në Ukrainë. Kjo situatë nuk mund të mos shkaktojë habi, duke patur parasysh deklaratat e qeverisë turke se është e gatshme të ofrojë shërbime ndërmjetësimi, deklaroi Lavrov. Rusia është e habitur që Turqia vazhdon të furnizojë Ukrainën me armë, ndërsa përpiqet të veprojë si ndërmjetës në konfliktin mes dy vendeve, deklaroi ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov për gazetën turke Hyrjet. Armët turke përdoren nga forcat armatosura të Ukrainës për të vrarë personelin ushtarak rus dhe civilët. Kjo situatë nuk mund të mos shkaktojë habi, duke patur parasysh deklaratat e qeverisë turke se është e gatshme të ofrojë shërbime ndërmjetësimi. Që prej nisjes së pushtimit rus të Ukrainës në shkurt të vitit 2022, Turqia i ka ofruar mbështetje ushtarake Ukrainës. Një nga kontributet kryesore ishte shitja e dronëve Bayraktar TB2, e cila luajti një rol të rëndësishëm në përpjekjet e mbrojtjes së Ukrainës. Turqia ofroi gjithashtu lloje të tjera të pajisjeve dhe mbështetjes ushtarake, duke ruajtur një marrëdhënie komplekse diplomatike me Ukrainën dhe Rusinë. Ju ndoj që atë edicionin e lajmeve në News 24, për më gjurë juftëm klikoni në balkanweb.com për lajmin më të fundit, mund të ndishtë një dhe për mes live streamit, si në kanalin ton zyrtar në YouTube, News 24 Albania. Ju falenderoj për vëmendjen, tuaj Miruda Kofshi.